Mirë, por i kthehemi në studio të ndërruar shikuese dhe ju tham që flasim për disa prej temave që janë të ndërlidhura me shëndetësinë. Ne kemi zëvendësministrin e shëndetësisë këtu, zotin Arsim Berisha, doktorin. Mirëmëngjesi, doktor. Mirëmëngjesi. Kënaqësi që flasim për projektin për përzgjedhjen e mjekut familjar në tërë Kosovën, që sigurisht është një projekt për cilin kemi pas fol edhe intervistën e kaluar që ka qenë para disa muajsh. 6 muaj, apo jo. Edhe për fushatën për ndërgjegjësimin e kancerit të gjirit që tashmë ka nisur dhe jemi në muajin e fushatës, edhe realisht secili institucion po duket se po e bën një punë, po e kryen një argaci, më thonë, në këtë aspekt edhe po bëhet mirë, po flasim edhe për shërbimet shëndetësore në Kosovë, edhe për vaksinën, apo jo, po besoj që mundemi me ndërlidh pak edhe për vaksinën, sepse pas pak kemi me pas edhe një lidhje tjetër të drejtë për drejtë këtu nga Prishtina. Atëherë nisim bisedën pak me lidhur me këtë projektin për përzgjedhjen e mjekut familjar në Kosovë. E dim që e ke për zemër këtë pjesë dhe ke dëshirë me funksionalizue dhe me përmirësu në atë mënyrën më të mirën të mundshme. Koncepti i mjekësisë familjare tashmë i bën mbi 20 vite në Republikën e Kosovës dhe si specializëm është i vetmi akredituar nga Kolegji Mbretëror i Mjekëve të Përgjithshëm dhe Mjekëve Familjar të Britanisë së Madhe. Akreditimi në muajin gusht është vazhduar edhe për 3 vite, këtë e them për dallim prej specializimeve tjera. Duke ditë që 80% të shërbimeve shëndetësore qytetarë të Republikës Kosovës i marrin në kujdesin parësor shëndetësor, kjo jep motiv që ne më së miri i ndihmojmë qytetarët duke e implementuar në plotësi konceptin e mjekësisë familjare, ku a priori primare shumë kryesore është krijimi i listës së pacientëve për mjekun familjar. E në mungesë të mjekut familjar, ajo listë krijohet për mjekun e përgjithshëm. Mjeku familjar e ka për detyrë promovimin shëndetësor, edukimin, trajtimin, diagnostifikimin, por edhe marrjen e masave për skreningje të sëmundjeve specifike, siç është rasti që i kemi tani, muajin e ndërgjegjësimit për kancerin e gjirit, i cili me kohë, nëse prevenohet, nëse merren masat dhe referohen pacientën nga mjeku familjar me kohë, unë jam shumë i sigurt që numri i të diagnostifikuarve me këtë problematik të theksum, shumë të ndjeshëm të kancerit të gjirit, do të prevenohej në një masë të madhe. Para 6 muajve, kur ishim bashkë, ne vetëse kishim kry fazën e pilotimit për 4 komuna, që ishin Istogu, Lipjani dhe Prizreni, dhe 2 qendrat mjekësisë familjare, numër 5 dhe 6 në Prishtinë. Dhe të gjithërat që me grupin monitorës, pam që diçka duhet ndryshojmë dhe atë bëm derisa kishim me herët përzgjedhjen e mjekut familjar vetëm në zonën e banimit, ne kemi leju që brenda gjendjes civile në komunë, se cili qytetar ka të drejtë të përzgjedh mjekun e vet dhe prej atij momentit çdo vizitë, çdo kontakt ta realizoj me ato. Pra, nëse s'ka lidhje të jesh te ambulanca më e afërt apo jo? Mundesh. A mundesh edhe ashtu, po të ke drejtë. Ne preferojmë zonën e banimit. Por ju keni të drejtë pas gjendjes civile brenda komunës, ju shfaqen në platformën e Kosova, ju shfaqen të gjitha. Tazë, dikush i Vranjevcit mund ta zgjedh mjekun në Dardani ose Ulpian pa telashe? Secili banor i komunës Prishtinës do të duhet ta zgjidhte në zonën ku banon, nëse ka objekt shëndetësor. Por nuk mund t'ja ndalojmë që ai të përzgjedhë edhe në ÇKMF. Por ne i njoftojmë qytetarët e Republikës Kosovës që mjekun që e dëshirojnë, ai do të ketë të drejtë vetëm deri në 2000 banor. Rastin e lejimit të kalimit të numrit 2000 banor, 2500-3000 është vetëm kur ka mungesë të mjekëve tjerë familjar. E komuna Prishtinës nuk e ka atë mungesë. Komuna Prishtinës në regjistrimin e fundit dole që është diku 227.000 banor dhe ne e shohëm një sasi më të madhe apo një numër më të madh të popullatës që jetojnë, janë studentët, janë biznesi. Edhe plot tjerë që marrin shërbime. Por për të marrë atë shërbim, për të zgjedhur mjekun, secili qytetar duhet të shikojë gjendjen civile. Duhet ndroj vend banimin, nëse është në një komunës tjetër, vije në Prishtinë, bën ndrimin e vend banimit dhe mund të bëj përzgjedhjen. Me datën 25 shtator kemi fillu në tërë Kosovën dhe atë në 100 ditë të para. Plani veprimit i Ministrisë së Shëndetësisë i aprovuar nga doktor Arbenitia zgjat deri në fund 2025-s. Kjo është ajo dera parë që i paraprin pakos bazë të shërbimeve, nëse në një të ardhme të afërt do të fillojnë sigurimet shëndetësore. Për të filluar një sigurim shëndetësor të detyrueshëm, atëherë së pari ti duhet të kesh mjekun tënd familjar. Dhe ne po i bëjmë këto veprime
njëjtën kohë edhe para përgatitje për sigurimin shëndetësor, por edhe për atë kujdesin e vazhdueshëm shëndetësor për të posalindurin dhe deri në moshën thyrë, kur të jetë gjallë një secili qytetar, të ketë vetëm mjekun e vetë. Thotë që për një mjek, 2000 banor, apo jo? Një mjek, nëse ka numër të mjaftushëm të mjekve, në faqen në platformën e Kosova do të vizualizohet, do të shifet e emri mjekut, deri sa ta zgjedhin 2000 banor. Momentin që 2000 banor e zgjedhin, i largohet emri dhe nuk ke mundësi më ta zgjedhësh ata. E qartë. Janë opsione të tjera, mandi, po. A nuk janë shumë për një mjek, 2000 banor? Jo, në... Edhe qka do t'i bëhet, qka t'i ofruat mjekve për lehtësim pune? Sepse nëse ata pacienti ka të rregullt, atëherë duhet kompjuterizohen ata të memorizohen diagnozat e tyre e gjithçka tjetër. Atëherë në kujdesin, ndodhin krejt botën. Atëherë në kujdesin parësor shëndetësor, është në funksion bezikisi. Është sistem digital i lidhur në shumicën e ambulantave specialistike në nivelin sekondar dhe terciar. Në kujdesin parësor pothuajse mbi 90% është funksional. Pjesa tjetër që mbetet është implementimi në tërësi të gjithë territorin i kësaj formës së punës dhe mjeku familjar, themi me 5 janar bën 100 ditë, pas aprovimit të listës së pacientëve nga ana drejtorit që kemë fësë për kace, mjeku e merë edhe në kopje fizike edhe në bezikis emrat e pacientëve që e kanë përzgjedhur. Dhe ajo je prioritet. Numri i mjekve, specialist mjekësisë familjare është më i vogël në zonat rurale, jo në kuptimin e komunave vogla, po në zonat rurale të komunave që janë për shembull Dragash, është një komunitet përveç komunitetit shumic shqiptar, jeton në komunitete të tjera dhe ka numër të vogël të specialistëve të mjekësisë familjare, po ka pranitë mjekut përgjithshëm. Mund kemi ta themi telashe sfida që i ka parapara dhe plani veprimit, por me incentiven, motivimin që mjekët e përgjithshëm, ato që po bën Ministria e Shëndetësisë brenda 2 viteve, ne presim herën e katërt ta shpallim konkursin për specializim gjatë fundit nëntorit, eventualisht dhjetorit, që t'i japim mundësi mjekut familjar, mjekut përgjithshëm ta përgjithë mjekun specializimin e mjekësisë familjare. Unë du t'a kujtoj një gjë këtu. Ministria e Shëndetësisë, ashtu siç paguhet neurokirurgi, kardiokirurgi, ortopedi, në nivelin sekundar dhe terciar, paguhet me koeficientin e njëjtë dhe specialisti i mjekësisë familjare. Dhe unë shfrytëzoj nga RTK të bëj thirrje mjekëve të përgjithshëm që ta marrin specializimin e mjekësisë familjare, nëse e kanë satisfakcionin monetar është i njëjtë, që të rritet sa më shumë numri specialistëve që ta përfshijë tërë popullatën. Ka nevojë edhe ka mundësi, a? Ka mundësi. Për shembull, jemi 600 specialistë mjekësisë familjare që punojnë në institucione kujdesit parësor shëndetësor. Në fund tetorit janë në provim specialistik dhe 28 specializant tjerë, cilët e përmbushin një mas goxha të mirë, nevojën, sepse bën 628. Dhe këta 628 do shpërndahen për 1.6 milion, sepse ne kemi planifikuar me nis më herët këtë projektin, po për shkak që Agjencioni Statistikave regjistrimin e popullësisë derisa a dha atë finale, rezultatin, po, themi preliminar, ne nuk kemi fillu, prandaj kemi fillu tani. Dhe 628 për 1.6 milion bën një përfshirje mbi 70% të nevojave. E përthekon territorin, po problemi i zëmës ministër është ajo, mandej pa dosh me ndërhyjtë ajo që po doni me thonë. Po mandej po problemi po është ta zëm. Ai Dragashit nuk po kthehet Dragash. A, pra, si me bo që aj Dragash, me men Dragash, ky një qendrë tjetër, pra, mos me synu veç Prishtinën edhe qendrat e tjera të mdo. Qësh me unit të motivum ata edhe të knaqëm me profesionin, po të motivum nga aspekti financiar, me qëndru atje dhe me unit të realizum. Përgjithjet për aspektin profesional të njerëz dhe janë individuale. Pra ndaj unë e thash që aspekti monetar është i njëjtë për gjitha profilet dhe vendimi i Ministrisë së Shëndetësisë përkatësisht Qeverisë Republikës Kosovës që koeficienti 12 të jetë i njëjtë për gjithë specialistët, si për specialistin e mjekësisë familjare që punon kujdesin parësor dhe si për neurokirurgin që QK është pagesa e njëjtë. Dhe nëse është atraksion për mjekun e ri, që aspekti monetar është pjesa e parë e tij, atëherë është e njëjtë ta përzgjedh mjekun familjar. Pas përpilimit apo pas përfundimit të këtij projektit, përzgjedhjes e
mjekut familjar, ne shohim incentiven e dytë. Koncepti i mjekësisë familjare bazën e ka në qendrën e mjekësisë familjare, më pastaj këti mjekut që e kanë përgjithë 2.000-2.500 banorë, i bashkangjitën dy infermier dhe bëhet ekipa e mjekësisë familjare. Po një grupacion. Momentin që i përfundojmë këtë pjesë, Ministria e Shëndetësisë sheh incentiva tjera. Një pagesë të veçantë për çdo vizitë. Po duhet të kryhet ky proces, në mënyrë që ta themon atë pjesën tjetër. Unë jam kur e dëgjon edhe një kolegi juaj për një televizion tjetër, pas një interviste më tha, shumë e bukur ishte me dëgju ato që thoje. Unë jam shumë optimist që nuk është vetëm e bukur me dëgju. Kjo vjen pas sigurimeve shëndetësore, me siguri apo jo? Kjo vjen në fazën tani, kur ta përfundojmë listën, përpilimin e listës. Është hapi tjetër. Po, janë hapa që janë plan veprimit. E mira është që në kujdesin parësor shëndetësor, menagjerin komunat, politikat shëndetësori bën Ministria Shëndetësisë, implementimin bën kujdesi parësor që është në nivel të përgjegjësisë komuna. Dhe në këtë moment mund të themi mbi 90% të raste kemi pasur një bashkëpunim shkëlqyer edhe me kolegjumin e drejtorëve shëndetësor, edhe me drejtorët të qendrave kryesore të mjekësisë familjare dhe mund të them kështu me bindje të plot në asnjë sekond s'është bë politik. Edhe s'do duhet me u bë politik në këtë aspekt. Pas luftës është veprimi i parë që është dërmarrë nga një qeveri për rritjen e numrit të punëtorëve në nivelin kujdesit parësor. 299 kuota për rekrutimin e mjekëve është ndërmarrë në vitin 2023 për komuna. Duke pa mungesë. Doktor Zëvendës Ministri, pardon, ta zëm. E para, është obligative se cili me përzihet mjekun familjar, dikush nga neglizhenca, nga harresa, mund të mos e bëj këtë veprim. Edhe tjetra mandej, ne nuk e kemi të përzihet mjekun familjar. Ndoshta edhe nuk di një pjesë mire me drejtë edhe kjo. Ta zëm, edhe në një ambulancë janë 3, 4, 5, si më thonë, profesionet shëndetësor, mjek në këtë rast. Pra, nëse nuk e kemi listën, të cili duhet shkojmë, të mjeku A, a i thotë, nuk je në listën e pacientëve të mi. Edhe tjetëri mund të të ashtu, pra, si mund t'ja bëjmë në këtë rast? Në këtë rast, Delfina tha, ke shumë për qef, dhe arsyja është dhe jam vetë specialist në mjekësisë familjare, dhe se cili mjek familjar dëshirë në ka që ti një pacientë vetë. Në shumë e këndshme, kur shkon në punë në ora 7, dhe ti e din që i ke pacientë tu që i një, që i ke pa disa herë, dhe nuk është e këndshme, sa po të shkon ti është një pacient që është për herë të parë. Tani, ne kemi dhanë mundësin 100 ditë agronit, që ta përzgjedh mjekun e vetë. Ta shimi në, që është i hapër në aplikacion? I hapër prej datës 25, të lashët e vetë me dejtë tani në këtë javë, kanë qenë komunën e Prishtines, që vizualizohen përveç atyre dy objekte, nuk po vizualizohen tjerat, janë duke ndërmarë hapat ato që duhet sistemin kodimi shëndetësor. Të dyat janë teknike, dhe për Fërshkosovë dhe për Prishtinë, është në ndim partneri strategjik AQH. Ta këthej përgjegjën atë që e pytët. Ta shne se ne e japim mundësia agronit 100 ditë, dhe agronit nuk e zgjedh 100 ditë. Atërën shumë legjitime që unë si mjek, në institucionit që ju merë një shërbime, dhe vini për të marë shërbim, unë do t'i japë prioritet pacientëve që më kanë përgjegjë, dhe do të dalë jashtë unë apo infermiera, do t'i thotë, zoti agron, ju do të presin e në pjesën e dytë ditës për të marë këtë shërbim, sepse prioriteti i mjekve e kanë listën që ata mund me fillu me njerë me termine për pacienteve. Dhe unë i bëjthire këto 100 ditë, thejmi që janë përfundimtare, po nuk mund t'jenë përfundimtare, se ajo... Ploni veprimit e përhashe kështu. Deri në fund 2025 duhet më përfundu këj projekt. Përgjithja e pacienteve për mjekun duhet t'jetë e kryrë. Nëse në Sloveni, unë për marrë shemë. Ata mund të levizin në plan veprimit që është drejta se cilit që bënda vitit edhe të androj mjekun për arsye të ndryshme. Po, kur futesh personi që zgjedh mjekun, e para është të kesh një llogari në e-Kosovë. Kanë bën një punë të mirë e-Kosova, bashkë me AQH. Shumë mirë, po edhe atë që potencialin agronik është shumë e rëndësishme, sepse ka, sidomos ata persona që janë moshë të shtyrë që nuk din ta përdorin, edhe si do të lehtësohet ajo? A ka një asistencë për shembull? Patjetër. Nëse agroni ka të drejtë, po i referohem agronit me kërkim falje. Patjetër, normal. Agroni ka të drejtë për fëmijët e vet, për bashkëshorten, për prindrit e vet dhe për prindrit e bashkëshortes bëj përzgjedhjen. Po nëse dikush i ofrohet agronit dhe thotë unë nuk po di, po më ndihmu, te vegza përzgjedhja për një antar të familjes,
për person me aftësi të kufizuar është edhe një pjesë poshtë tjetër. Okay. Dhe kur klikon te tjetër del numri i letrën njoftimit. Mjafton numrin e letrën njoftimit ta vendosësh dhe personi ti hapet vetëm gjendja civile aty të komunës përkatëse dhe i vizualizohet objekte shëndetësore ku ka drejtaj. Në vegzën tjetër hapet hapësira ku janë emrat e mjekëve. Dhe është ndihma shumë e lehtë. Ne nuk e shohim të përfunduar në 100 ditë. Ne e shohim si pjesë shumë të rëndësishme në 100 ditë që qytetarët të fillojnë ta zgjedhin mjekun e vet familjar dhe pas 100 ditë ta marrin shërbimin vetëm te mjeku i vet. Ka shumë rëndësi përveç që ka shumë rëndësi, po zëvendës ministri për shembull, unë mund ta di, ta zëvendë lagjën time kush është mjeku sepse edhe si më thon, ma ka mbush mendin që ai është mjeku, ajo është mjeku më i mirë. Po ta zëm, nuk i njohim, mund të mos i njohim. Çfarë duhet kemi parasysh tash edhe si profesionistë shëndetësor, edhe nga kjo pozicë që jeni? Çfarë duhet kemi parasysh kur e përzgjedhim një mjek, ta zëm familjar, me të cilin ne do të kemi raporte të ngushta për një periudhë të gjatë kohore? Nëse ju nuk keni qenë asnjëherë. Nëse nuk i njohim ta zëm, ose? Po e zëm. Nëse ata mund ta ndrojnë nëse si përshtatet. Po. Brenda vitit ke të drejtë mirë ta ndrosh, por duhet me kërkesë. Këtë dhe drejt për ndrimin e mjeku të jep në institucion drejtori. Duhet kesh një arsye pse kërkon. Mund tjetë unë nuk do doja të theksoja. Kjo pas ka merit edhe performancën e mjekëve. Edhe më unë duke që po. Edhe atë incentivën që përmea në onë. Nuk do të ndjehet mirë një mjek që nuk e ka përzgjedhur. Nëse i ikin pacientët. Absolutisht. I jep vëmendjen drejtorit të që këmë fës që x mjeku ka nevoj për trajnim, ka nevoj për të rheqje vrejtje, dhe për zhvillim vazhdueshëm profesional. E bën më atraktive për së cilin mjek punën, sepse në një korridor, në një hapësirë ku janë katër dhomat mjekëve dhe në një vend shë që po futen më shumë, edhe qytetarë tjerë a priori indikon instinktivisht që përzgjedhin. Po unë e shoh si punë të lehtë në kuptimin e komoditetit që i krijohet mjekut, po dhe besueshmërisë që qytetari e krijon me mjekun. A kemi një portfolio të mjekut për shkak të fotografitë të tij edhe një CV të tij? Ne kemi një numër, një emër. Sonë doktoreshën për shkak të kam parasysh, edhe kisha përzgjedhur atë me çfarë, po si atë emrin. Mirë, momenti që shkon në institucionin, a duhet të më shkollon një herë me vërtetuar atje? E ken çdo hyrje i ke emrat e mjekëve. Atë po. Edhe në plan veprimit e kanë. Po, e Kosova e kemi aty po. Po, edhe tash vjetet sociale pothuajse 90% të funksionojnë. Sidomos të themi prëntorëve shëndetësor profesionistëve, edhe mjafton me kliku e gjanë edhe vizualisht kushë. Por përzgjedhja mjekët unë sa akum po, tek njerëzit tjerë rrjedh kështu që nga një vizitë e një personit, a e diskuton familjet vetë dhe kjo shkon vazhdimisht duke kriju përvojat mira që përzgjedhë një mjekë. A mundë një familje me pas 2-3 mjekë? Po. Për shkak se mua më duket një mjek më i mirë bashkëshortës. Absolutisht, është drejtë e secilit, unë e thash sa më shumë që ka të drejtë dikush. Po, po përndryshe mund ju ta përzgjedhni një mjek, bashkëshortja juaj ta përzgjedh një tjetër. Është e lejuar. Po nëse është që bëhet nga një të llogari thash, po shkollë të shkollë. Absolutisht, është e drejtë e secilit. Po. Për fëmijë duhet të përzgjedhni ju me bashkëshortën, po mbi 18 ai përzgjedh vet, ka një llogari në Kosovë, përzgjedh vet dhe ka si më thon synim të vetin që do të merë shërbime të x personi. Do të thëja kështu, le të përzgjedhin pacient mjekun dhe të ambeshin me përgjegjësi për veprimet ti. Në njërë që mjeku që viziton vazhdimisht pacientin, të ndjej vetën përgjegjës përveç aspektit human edhe penal në veprime, sepse mjeku du t'i zbatoj protokollet o dhërëfysët që janë të aplikum nga mjekësia moderne. Mjekë familjarë sot i kanë 4 protokollet të aprovuar nga Ministria Shëndetësisë të punuar nga ekspertët më të mirë, edhe vendore dhe jashtë, që është asma, është protokolli për smundjet të traktit të respirator, diabetit dhe hipertensionit. Këto 4 smundje janë numërin më të madhë që shkaktojnë vdekje. Tani, nëse ne jemi në muajin e ndërgjegjësimit të kancerit dhe mjeku familjari ka listën e pacientëve, themi 200 femra të moshës mbi 40 vjet. Mjeku familjari ka për obligim t'i njoftoj, t'ju caktoj terminin vetaj mjeku që duhet të bëjë një mamograf çdo 2 vjet minimumi. Nëse ka ankesë një ultrazë, një tumor marker, ju të mos vrapoj një femër, një paciente kushtimisht herë në një institucion shëndetësor, herë në një. Ky person, mjeku, duhet vendos dhënat, vendos gjurmë, sakt në veprimit të vetë, dhe të dihet përgjegjësia. Pastaj,
Ne kemi 60 milion euro për furnizim të lisit esenciale të barna. Kur ka një klientel të caktum, mjeku, në listin esenciale të barna, në ato që e thash basic his, se cili produkt është i vendosën në tracking chain, ta përcjellim produktin, nuk ka nevoj me shku pacienti pastaj në përbërnatorë me ble vetë. Okay. Është diçka që vërtet është një praktikë në gjithë botën, edhe nuk është që e kemi ne vështirë. Vetëm duhet t'i përcjellim ato praktika, po edhe t'i zbatojmë këtu edhe gjithçka është po ketë. Jemi në rregull më tepër. Po pajtohem, po edhe mjeku ka një pagesë gogja të mirë. Në ato që e hera tre që po përmendni, dhe kolegët e mi, specialistë mjekësisë familjare, do të thonë, po edhe ne po e bëjmë punën. Edhe unë po them po e bëjmë punën, po le ta bëjmë pak më shumë empati theksum. E vërtetë, është shumë e rëndësishme. Asnjë qytetar nuk shkon në institucion shëndetësor për dëshirë. Jo, e vërtetë. Edhe një e kam për merak se tash po atë që përmendet Delfina, ka njerëz pensionist, ka njerëz që jetojnë vet. A ka mundësi te një qendër mjekësisë familjare, për shembull tek e cila është mësu dikush me marrë shërbim vazhdueshëm, me i asistu dikush. Me shku edhe një infermier atje ose mjeku përgjegjës se ai mund të thotë unë po duhet të ti më ardh, po nuk din me, se von me mbushat atë aplikim. Tash, a mundet, është e para fame kjo. Edhe mandej, përveç kësaj, po du me ndalë edhe të digitalizimi. Kjo është shumë rëndësishme, po mandej kras kësaj, po besoj keni me ndullë dhe digitalizimin, se një mjek mund t'i ketë 2000 pacient edhe mund të familiarizohet me ta. Po shumë e rritë kër i ka, se më thonë, kur i ka të digitalizume ato shënimet për të dhe t'i heqim ato recetat edhe ato që i shkuajnë me dorë. Po të e para të pensionistët, të asistenca. E para. Pensionisti vetë se ka të përzgjedhur mjekun e vetë edhe paket projektin tonë. Kjo është përvoje ime personale. Në qendër kryesore të mjekësisë familjare në Prizren, kohën ku punoj si mjek, pacienti niset prej shtëpisë sakt të cili mjek. E din sakt, e vërtet. Dhe në përshkrimin e terapisë e smundjeve kronike. Me infermierën, komunikimin që unë do të përzgjedh se kështu kom dëgju, janë broshurat dhe posteret, që mund me diskutu me infermierja e ka për obligim të njëftoj që a ke përzgjedh, të komunikoj, bashkë për asi gjë tjetër, ajo mund vendos në një dokument fizik, në një letër fizike, që x pacienti ka përzgjedh këtë mjek dhe t'ja ofroj mjekut dhe drejtorisë që ky pacient nuk ka ditë me hape e Kosovë, nuk ka llogari, edhe në këtë formë. Kompletimin e shohim në fazën e dytë, gjatë 2025-ës, ku përfundoj çdo gjë dhe unë jam i bindur që një pjesë dërmuese e popullsisë janë identifikuar me mjekun e vetë. E para ishte kjo, ndërsa te digitalizimi, ne në kujdesin parësor shëndetësor vetëm e kemë të digitalizuar. Unë jam i sigurt që sot nëse shkoni në një qendër të mjekësisë familjare në Prishtinë, do të kërkohet letër njoftimi nga ana juaj, do të hapet në zero klient, ne i themi, në monitorin që është në institucionin shëndetësor, aty mbesin gjurmë që ju jeni vizitu, përshkruan vizitat të gjitha. Veç për shkak pyetjes e njëjta gjithmonë ti bën mjeku, a jeni alergjinë varma? Nuk do t'i bëj kur ta përzgjedh mjekun. A këtu do të flet më për atë? Ai do të hap të merr kohë, të merr energji edhe thjesht e koni farë pasqyrë. Nuk është një mjek që ta neglizhon, a? Nuk është kam. Kur agroni e ka përzgjedh mjekun X, ai mjek sapo të futesh ta thënë, ne kem përmendur në televizion, po jam i sigurt që mjeku familjar pas një viti, agronin e din edhe me qka ushqenë të shpi, se do të diskutoj cilat janë. Unë jam i bindun që po implementojme ato që tha Delfina, bota përendimore, mjekësien moderne. Ne kemi bon një, themi një diqka pak me të letë për qytetarët e Republikës Kosovës, Sloveni mund të përgjithë në tërë teritorin e Slovenisë mjekun. Ne kemi përgjithë të komunat. Ma e tjeshtë, po. Themi, në shtetin të Zvicërën, kompania sigurimit ja ofron 2 mjek qytetarëve, thot këta janë, deshte këta janë. Ne kemi bërë një pak më mirë, jemi demokraci e re, themi zgjedhni ju mjekun tuaj familjar. Le të bëhet edhe një garë përmes mjekëve familjar, sa po bëjnë kështu fushat, themi të mirë, që të bëjnë tërheqje të klientelit. Është privilegj për mjekun. Ata duhet ta dëgjojnë atë që them unë. Ata që do të kenë një listë plotë pacientëve, do të keni incentiv dhe qanë. Do të them tani.
Po do të keni motiv shtetë, absolutisht do të dalohen, sepse në fund fundit në botën moderne performanta paguhet. E vërtet është. A ka me pas mjek që i largohen për shumë për munges pacientës, për munges nështë se kjo e ato që e thamë, si e rangon mjekun, e rritë performancën edhe, edhe i evidenton ato, si më thonë, gabimet metat. Në plan në veprimit i kemi pa këtë të mundshëm. Themi, koeficienti 12 i momentit është paga e të gjithë specializet mjekësisë familjare. Atë incentivin që e përmendam, nëse e plëtson atë listën e pacient me i numër, themi, mbi 1500, unë bashkë me Ministrinë e Shëndetësisë kemi mendu që du t'i motivojmë në aspektin monetar, si në bazë performantës. Këta që nuk po i përzgjedh kërkush, këtu ka një telashe që menaxhimenti që KMF-s do të ulet me atë mjekt, do t'i ofrojë trajnime të nevojshëm që të bëhet atraktiv edhe për klientë tjerë, themi, për qytetarë tjerë ta përzgjedhin. Do të ngritet vedia edhe e mjekut, do të ngritet kur krijohet lista pacientëve, vedia dhe edukimi shëndetësor do të jetë nivel edhe nga ana qytetarëve. Se din çfarë po kërkon, po. Mjeku familjar përveç 5 ditë që punon gjatë javës, e ka shumë të lehtë një grup me smundje diabetit, mund të krijojë gjatë javës 2 orë ditën e premtë, themi, 2 orë për 10 pacientë me diabet ta diskutoj këtë temën. Si duhet ruhet për ligjërate për shembull. Absolutisht. E gjitha mjekësia familjare bazohet në këtë pjesën promovim, edukim, parandalim, trajtim. Zëres ministri, sa thjeshtë janë gjërat, veç duhet me dasht, a? A, si thon, realisht. Nuk janë pamundura. Nuk janë asgjë të pamundura, se një monitor e ka secila ambulancë me atë çfarë i kanë edhe nëpër korridore. Pra, thjesht mjafton vullneti mjekut i profesionistit me mbledh ata 5-6-10 pacientë dhe me diskutu. Se mund mësojnë edhe nga përvoja të njëri tjetrit, por edhe nga ekspertiza e mjeku. Çfarë ndodh se e kam edhe këtë për merak? Ta zëm, një specialist neurokirurg e përmendët. Ta zëm, po një mjek i mjekësisë familjare, një specialist i mjekësisë familjare mund t'i ketë 10-15 sa mund t'i ketë pacient gjatë ditës. Neurokirurgu s'mund t'i ketë, mund t'i bëjë 2-3, nuk e di sa intervenime. Pra, nëse paguhet për pacient, ku është dallimi nëse e kanë pagën bazë të njëjtë? Atëherë, në kujdestarit që veprohen në qendrën klinike universitare, neurokirurgji, unë do ta them edhe këtë që qytetarët duhet ta dinë që punëtorët shëndetësor nuk paguhen mjaftueshëm, po kemi vënë rritje gojja të madhe. Deri në 300 euro është kujdestaria ditën e shtunë për secilin profil që kujdestaron në nivelin sekondar dhe terciar. Në anatologjia, emergjenca, anesteziologjia, përkundër lodhjes, kemi vepruar edhe një 200 euro shtesë. Kur po flasim për aspektin monetar, po e them edhe këtë, për specialistë e mjekësisë familjare, që deklarojnë nuk punojnë institucione private, i marrin edhe 150 euro shtesë çdo muaj. Në aspektin monetar kemi bërë lëvizje të dukshme për të prek dinitetin. Themi dinitetin, se cili profesion e ka vlerën e vetë, e ka rëndësinë e vetë, po flasim për shëndetin publik. Te mjeku familjar ka një, është më atraktive në kuptimin që e vazhdon me pacientin dhe në përfundim. Çdo lëvizje në referim në nivelin sekondar terciar kthehet prapë te mjeku. Po edhe neurokirurgi, kur e dërgon mjeku familjar pacientin e vet, du ta dërgoj të kompletuar me analiza, me diagnostik, mënyrë që neurokirurgi ta ketë më të lehtë, me që e përmendëm neurokirurgin, për hapat e metut që. Dërsa, tani për tani, ka një sorollatje, levizje të ndryshme, ka humbje kohe, edhe kosto ekonomike. Dërsa të mjeku, ne po kemi bisedu me platformën e Kosova, themi me menaxhmentin, me drejtorin që ta bëjmë të mundshëm nga mjeku familjar referimin e analizave, CT-s, rezonancës në institucione publike, që të mos shkojë pacienti me vot termin, me u kthy, po kur të shkojë, le të shkojë vetëm me marr shërbimin. Okej, po. Në u thjeshtë. Faleminderit shumë. Faleminderit zemër ministër. Do të them vetëm të fundit duke ju falendëruar juve. Faleminderit. Muaj i ndërgjegjësimit në mbi 90% që KMF-s ka mamograf, i bëjmë thirrje të gjitha femra që të kryjnë ekzaminimin me mamograf, me ultrazon. Edhe është papagesa. Papagesë, biles duhet jetë një vendim i kështu i përfunduar që në këto shërbime kurt mos ketë kosto financiare. E kemi mamografin mobil gjatë tërë muajt, duke përmendur edhe zonën e Veriut, Kosovës, në komunat me komunitet jo shqiptar që janë serb, edhe vitin e kaluar i kemi pas Mitrovicë në Veriut, dhe pjesa tjetër është kemi fut edhe human papilloma virus, vaksinën, për parandalimin e kancerit qafës mitrës,
po marrim veprimet edhe për kancerin e zorrës trash dhe po ndërmarrim veprimet që të bëhet parandalimi që kosteja financiare e njerëzve të minimizohet maksimum dhe kujdesi shëndetësor të jetë një vazhdimësi dhe një ABC e përditshmërisë së cilit punëtor shëndetësor. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit juve. Na cie që bisedon sot sigurisht ka plot tema tjera që na mbeten pa u diskutuar, po mbesim brenda shëndetësisë. Kjo ishte shumë e mirë ajo me u sqaruar te absolutisht shumë e qartë e mirë, po. Mjeku familjar.